Presidenti Obama mbrin në Washington për të vazhduar bisedimet mbi parandalimin e katastrofës fiskale që I kanoset vendit. Kreu I Senatit, Demokrati Harry Reid, akuzon kreun e dhomës së përfaqësuesve, Republikanin John Boehner, për rendje pas interesit vetjak në kurrizë të gjetjes së një zgjidhje me Demokratët. Ish presidenti George H.W. Bush nën kujdes mjekësor në pavionin e reanimacionit në një spital në Houston, ku u shtrua për të kuruar nga bronkiti. Qyteti Los Angelesit fillon zbatimin e një programi për blerje armësh, I cili nxit qytetarët të kthejnë armët në shkëmbim për një kartë me vlerë 100 deri në 200 dollar në varësi të llojit të armës. Pjesa verilindore e Shteteve të Bashkuara përgatitet për stuhi dëbore.